Po, desha të ju pyes, cili është mendimi juaj, a mendoni që do të ketë pra dakordim mes palës kosovare dhe palës serbe për planin franko-gjerman në takimin e 27 shkurtit? Po, nisa ta them, po ju kërkoj falje se kjo teknologjia dhe përmes Viberit nga njëherë shkëputet. Në fakt, unë e thash mendimin tim, bëhet fjalë për një marrëveshje të marrur vesh. Në qoftë se do të shkohet se a do të ketë parafrim, do të zgjasin me vite, me dekada, sepse nuk është kohë shkurtër që Kosova dhe Serbia negociojnë. Problemi që ndron se Kosova dhe Serbia kanë qëndrime diametralisht të kundërta. Prandaj edhe nuk do të ketë parafrim në asnjë rrethon, qoftë se nuk do të vijë një dorë fort, e unë ju them me shumë siguri se ka një dorë të fort, pra që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës natyrisht edhe BE, dhe marrëveshja duhet gjehet një modalitet se si për të pranuar më lehtë edhe nga kurti për ta thënë të vërtetën e hidhur se ua ka thënë atij xhamatit vet, pra elektoratit vet, dhe natyrisht njëtin format e ka edhe Aleksandar Vučić në Serbi. Nuk bëhet fjala do të ketë parafrim as do të ketë. Nuk do të ketë as edhe një shkronjë negocim jashtë asaj se çka parashohin mediatorët. Unë po i them mediator sepse ata janë detyrues dhe marrëveshja do të ketë, po ju them, bajeni mend, sepse marrëveshja ekziston. Ndryshej, sipas burimeve, është ofruar edhe një variant i shkarkimit opozi dorheqës ose inskenimit nga kryeministri Kurti për të rënë qeveria. Një diçka të tillë kemi pasur edhe në Beograd, dhe natyrisht se u është kërkuar decidivisht që duhet të jenë më të përgjeshëm se janë momente historike. Pra, Serbia kësaj radhe i ka dy çështje. Duhet ta fusë në embargo Rusinë, dhe kjo po ju them se do ta bëjë Serbia, do të jetë fatikeq për ne, po e ka detyrim, jo se e don, po do ta bëj, dhe natyrisht se Serbia kësaj radhe nuk do ta njeh Kosovën. Spaku Kosova nuk do të njeh deri në fund të këtij vitit. Ajo që thot kolegu se do të shihet, a do të me muaj me negociot, në asnjë variant nuk do të ketë muaj, për faktin se Kosova mban zgjedhje lokale në komunat veriqe, kryetarët serb që janë ndërhequr. Dhe nëse nuk do të ketë një marrëveshje, sigurisht se serbet mund ta pengojnë, se u po a mund ta pengojnë as mund ta pengojnë. Dhe kjo ishte një autogol për ne, pra për qeverinë tonë. Unë ju them se kjo marrëveshje duhet kryet tani, sepse zgjedhjet e prillit që mbahen në veri të Kosovës duhet të kenë në marrëveshje, duhet merë pjesë edhe lista serbe, se për ndryshej të pengon zgjedhjet. Pra ne na po them se është datë historike 27 shkurti. Është problem se si ta plasojnë tek elektoratet e tyre Aleksandar Vučić dhe Albin Kurti. Kjo është çështje tjetër, por se a do të ketë, ne do ta shohim se pa dilem se do të ketë. Dhe jo se do të ketë parafrim të kësaj ose të asaj teme, sepse temat janë madje edhe të caktuara, se ne shohim luajnë ping-pong edhe një anë edhe tjetër, edhe Kurti edhe Vučić, se do të diskutohet kjo, s'do diskutohet. Për këtë çështje po ju them decidivisht është vendosur pranë Bruksel, natyrisht me një mbështetje të parezerve dhe nga Washingtoni. Dhe këto nuk lejojnë as edhe një lloj minimum lëvizje as të një anës palë as të tjetrës. Dhe unë them 27 shkurti është afërt dhe do ta shohim se si do të rrjedhin këto çështje. A do të ketë presion pra pala kosovare dhe pala serbe për pranimin e planit franko-gjerman nga ndërmjetësuesit e dialogut? Pa dilem presion, jo do të ketë, po ka pasur në vazhdimësi. Deri më tani s'kemi pasur takimet të këti formati, Vučić Kurti, mu për këtë fakt, sepse presioni ka qenë i madh, po kanë eskivuar edhe njëni edhe tjetëri. Natyrisht, sepse janë tensione shumë të mëdhanë mes palve, që janë një sër faktorësh. Por, ju them se presionit janë bërë deri më tani dhe tani këta janë pajtuar. Problemi ne mund të shohim, sepse këtu kemi pasur një lëvizje dhe një rezistencë zgogja konsistente të Kurtit, mirë po vetë fakti që nuk e takoj sekretari Blinken Kurtin, madje shihet se nuk e takoj as Osmanin, është një mesazh i qartë, pra bëhet fjalë për kërbaçit, thjesht ose duhet ta pranosh ose ke për ta pranuar, jo merë dhe le, si që thot Kurti, po merë dhe mos bë fjalë. Kjo është thelbësore, kjo është edhe në Serbi. Serbia i ka kërkuar, me theks veçantë Washingtonit,
që atë mos i kërkohen dy koncesione, edhe njohja e Kosovës, edhe sankcionet ndaj Rusisë. Kemi parë Dačićin që tha, nuk është problemi madh Kosova, se më lehtë do ta gëlltisnin ta njihnin Kosovën në Serbi, sesa t'i venin sankcione Rusisë. Por një gjë e tillë është kërkuar decidivisht. Pra, nuk është se apo e bën, po bëje. Dhe në marrëdhëniet ndërkombëtare këto funksionojnë, sidomos me vende të vogla. Ne dhe Serbia nuk jemi shtete që paraqesim ndonjë format të një rëndësie ku me ditë sesa në instanca ndërkombëtare, pavarësisht relacioneve që kemi me shtetet e fuqishme. Kosova që natyrisht historikisht është produkt i Shtetet Bashkuara të Amerikës, Gjermanisë dhe vendeve më të fuqishme të BE-s dhe natyrisht Serbi ja me lidhje tradicionale që ka me një shtet që është natyrisht shtet shumë serioz dhe i fuqishëm, siç është puna e Rusisë. Pra, këto punë vetëm gjehet modalitete se si të pranohen, marrveshja do të jetë, tani a do të ketë njohje nga pala serbe në fund të vitit, apo do shkojmë me tutje mbetet për parë, po de facto ky plan jam dakord me kolegun se duhet pranohet, sepse funi funit skemi që ka zgjedhim se nuk na është pyetur Merket ose atë. Pra, ke vetëm një variant dhe ky variant duhet ta pranosh ose ta pranosh. Dhe njëjtën e ka edhe Serbia. Do me thënë, para negociata që janë bërë më muaj, kanë derivuar deri te ky rezultat. Dhe ky plan që po quhet Franco-German, nuk bëhet fjalë për një plan franco-german, po bëhet fjalë për një plan i cili është hartuar te Atlantikut dhe natyrisht është studiuar dhe është vendosur. Prandaj dhe palët nuk do të vinë ndek një pikë përbashkët, thjesht nuk do të pajtohen edhe me decenje po të negociojnë nëse nuk vendoset diçka, e unë po ju them si me shumë siguri do të vendoset një dorë fort, pra nga BE-ja, natyrisht edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse çka është mjaft dhe keni për ta parë në datën 27 se çfarë do të ndodhë. Po, si pas juve, zotë Rizani, Drekën Mendi e ka një qëndrë pak më të qartë dhe me shumë siguri fletë edhe për atë që i thotë,